Trivago, kompania specializuar në prenotimet e online të dhomave për pushime, ka dalluar shenjat e para se kriza ekonomike po ndikon në shpenzimet e udhëtimit të europianëve. Shifrat për periudhën janar-nëntor tregojnë një zhvendosje të shtuar drejt hoteleve më të lira dhe udhëtimeve më të shkurtra, me platformën që sheh rritje të klikimeve në opsione me çmime më të ulta në krahasim të njëjtën periudhë të 2019-s. Në të njëjtën kohë, prenotimet përmes Trivago për këtë tremujor po lëvizin në nivelin ku ishin para krizës së koronavirusit. Tendenca tregojnë se ndërsa europianët po bëhen më të vetëdijshëm për kostot, ata ende nuk po i braktisin plotësisht pushimet dhe udhëtimet. Udhëtarët po kërkojnë opsione më të lira dhe po bëjnë më shumë kërkime për të ulur kostot. Ata gjithashtu duket se reduktojnë gjatësinë e tyre të qëndrimit mesatarisht me 10%, por sipas Trivago, këto kushte favorizojnë Greqinë dhe destinacionet e tjera të Mesdheut, ku akomodimi është më pak i kushtueshëm. Qytetet mesdhetare po rezultojnë veçanërisht të njohura, që mund të jenë një treguese njerëzit po kërkojnë vlerë më të mirë për parat. Greqia dhe Spanja mbeten të njohura, ndërsa Stamboli është ngjitur nga 20 destinacionet kryesore në 5 shenë e parë. Megjithatë, duke qenë se rezervimet përmes Trivago priren të bëhen 30 deri në 60 ditë përpara check-init, kompania nuk ka tregues të veçantë për tendencat që do të mbizetrojnë vitin e ardhshëm. Tendenca rënëse e buxheteve të pushimeve konfirmohet edhe nga të dhënët e agjencisë online të udhëtimeve i Dreams, platforma e së cilës ofron fluturime, paketa pushimesh dhe makina me qira. Platforma ka rritur në përfundimin se të ardhurat mesatare për përdorues kanë rënë me 4 euro në 80 euro këtë tremujor. Sipas agjencisë, konsumatorët kërkojnë të bëjnë udhëtime më të shkurtra, të udhëtojnë më afër shtëpisë dhe të rezervojnë më afër kohës së nisjes. Megjithatë, rezervimet në tetor dhe javën e parë të nëntorit u rritën me 45% krahasuar me nivelet e 2019-s. Kalimi në opsione më të lira favorizon përveç destinacioneve më ekonomike si Greqia, linja ajrore me kosto të ulët si Ryanair. Megjithatë, linjat ajrore këmbgulin se kërkesa mbetet e fortë. Shefi ekzekutiv i Virgin Atlantic vlerësoi disa ditë më parë se pas koronavirusit, njerëzit kanë më shumë gjasa të shpenzojnë para për pushime sesa të blejnë një frigorifer të ri.